Alba, next time. Next time before talking with like, double senses, these things, just ask me, family friend, okay? Nobody ask me for my friends, what I, even if I'm Bia, nuk fola me double senses, lutem mos e zgjat temën se s'ka lidhje fare. Don't ask me for my private life or for someone else's life. Nuk të pyeta në asnjë moment për jetën tënde private. Ti, për mu, nuk të pyeta në asnjë moment për jetën tënde private. Në rast se keq kupton gjëra, mbaj për vete. Të lutem mos e zgjat muhabetin. I'm not listening to you. Të lutem, po pse e nise? Pse e nise? Why you scream? Po pse e nise? Sepse po më akuzon për diçka që se bëra. Përse e nise tani? Po përse e nise? Po se ti më akuzove, sikur kisha double standard muhabeti. Pse është mërzite? Përse më akuzove? Pse është mërzite? Përse më akuzove? Përse e nise tani se kuptoj? Unë ta thash muhabetin normal, çfarë ka ndodhur këtu në shtëpi? Ti e nise muhabetin e zgjate. Përse e nise prap tani? Të lutem Bia, ka mundësi mos e flasim këtë? Mendo çfarë duash, beso çfarë të duash. Sepse më akuzove që ta bëj me double senses, ti non stop vetëm akuzon, akuzon, akuzon. Bia të lutem ndalu. Bia të lutem ndalu. Të lutem Bia ndalu. Vetëm akuzon non stop. Vetëm akuzon non stop, normal që do mërzitem, se vetëm akuzon non stop. E lam që parë mos e zgjasim, të lutem Bia ndalu. Mbaj mendimet për vete, edhe mos i gënje të tjerët për mua. Të tjerët mos i gënje për mua. Ta bëra një muhabet normal si njeri, ma përkthem për double senses, ndërkohë që nuk ishte lidhje fare me double senses. He's not with her, bro. He was with another girl. I don't know when he was with her because she's kind of secret for people. And he was with a girl when I saw him last time. So I don't know what she's talking about. He have a nice life. We are good friends. And I don't need to be with someone to be friends Mua mos më thyj me double senses, kur ishte no double senses. Edhe rase e nisni diçka, përfundojeni deri në fund, jo ta lini në gjysëm. Se jeni duke e tepru shumë Bia. As nuk ishte fare double senses, edhe mos i mbush tjerët. Take two if you want, but I need Shkon, e, unë i them një muhabet normal që ndodhi këtu, ti e ke për double senses. Qa ke më njëri për double senses? Take from me as well. Veti tham njëra tjetrës, s'ka më ky muhabet, vete nis Qa prap. do me thënë double sense? Në ç'kuptim? A e lam të dyja që mos e flasim më? Insieme. Ma A e lam të dyja që nuk do e flasim më? Praticamente lei pensa che tipo A e lam të dyja që mos e flasim më? Qualcuno che è amico di famiglia, capito? A e lam të dyja që mos e flasim më? Pse e nise prap? Çe ke moj? Pse e nise kur e lam që mos e flasim më? Çe ke tani? Ku është gjëja? A synon diçka me këtë? Capito. A e la mos e flasim më? E quindi Pse e zgjat muhabetin sikur e kisha me double senses? Di... Ma çe Dhe pse bën sikur s'më dëgjon? You're right. Po e keni shumë lehtë, vetëm jeni akuza. Ti është më e mira në botë. Po pse double senses? Çfarë kishte lidhje me double senses? Qa lidhje kishte me double senses? What was the meaning with double senses? Baga mja shpuna rasat. Edhe e lam që mos e nisim, edhe prapë e nisim. Po jo me unë isha tani aty, e tham që mos e zgjasim më muhabetin, fillon prap, o, nuk kam faj unë që ajo e përplas edhe ikën. Jo, nuk i erdha unë, po e pis pse double senses, sa akuzat e disa lehta e kanë. Nuk ishte muhabet, ajo e nisi. Ajo më e nisi se më tha double senses. Jo fare, o, sa kur nuk ishe tamam prezent muhabet, mos e nuj. Mos e nis, sa të lutem, se juve akuzoni parët, pasaj kur tjerët ju akthejnë, atëherë kjo nuk është normale. Mos hidhni akuza kur nuk e përballoni. Mos hidhni akuza kur se përballoni. Ju ne jeni mësu vetëm akuza, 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 kur tjetri pasaj thot ndalu më. E është e tepër, mos e zgjasni më. Po jeni duke bë njeriu budalle me zor, mos e zgjasni më. Jo hidh akuz, edhe ktheu pastaj sikur s'ke fol asnjë gjë. Nuk është e lehtë, thjesht hedhësh akuzën, edhe pastaj bën sikur s'ke dëgju edhe sikur s'ke fol. Nuk është normale më. Hidh akuz ankou, hidh akuz ankou. Alba pusho moj mo, pusho lek Po nuk është normale më, nuk është normale. Nuk kishe lidhje fare me ty Sasa, vetëm u përfshive kot muhabet. Nuk ishte fare lidhje me ty. E përfshit ju në muhabet. Jo unë e ju. Fare nuk përfshim ty. Alba, po mblen qetë se më interesu në nuk ka lidhje me Po, po më lënë se s'është Nuk Alba ka këtu, lidhje moj me lem ty, qetë, Sasa. Moj lem qetë, se Pas s'u nuk u mora me ty ti Po, erdhe. lem Nuk është qetë. pia, mo, Alba. Po nuk u Lem mora qetë. me Sasa me ty, pse po më thu tani do të lej qetë? Alba, lem qetë, lutna, se do Moj se po më nxirni monster me zorë, çfarë jeni duke bërë? Sa asi gjë nuk bëra ty. Ajde, Asnjë gjë nuk bëra, pse mu ktheve mu tani? Po pse mu ktheve? Alba, ke Pse mu ktheve? Alba, ke tu mi Pse mu ktheve? Oj, Alba, do më më ngua jo! A me fol Po me ty pse me mu sot ktheve? nalt? A ka mundësi mos përziheni te muhabetet e tjerëve? Ju ju lutem shumë mos u përzini më te muhabetet e tjerëve. Nuk muj me fol si ti. Gelët vetëm duke u përzit te muhabetet e tjerëve. Hajde, mirë pafshim. Gelët vetëm duke u përzit te muhabetet e tjerëve. Zguxon njeriu të ketë një me një me tjetrin. Shkon ajo, ta thot llafin, double senses, ta akuzon për gjëra pa lidhje, kthehen tjerët, përfshihen tjerët, këtu nuk merret vesh asnjë gjë. Ka frikë njeriu 2-3 fjalë ti thot. Se direkt akuza, jo po double senses, jo po kjo, jo po ajo. Ndaluni më. Ndaluni më. Ndaluni më. Double sense se shkon flet me tjerët për informacione tjera. Sorry. Oj, zot në ruj, Alba. Sorry. A je mirë? Pa derë. Mirë jam. Fal pak. Wow, fjolla sa bukur. Kush është ajo? Fata. Wow, mashallah, sa bukur të dyja. Kush është ajo? Fata. Zana. Ku si dice? Po. Mashallah, shumë bukur. Unë kam të gjitha të shtëpisë me këtë tash. Sa deshta me të thonë, ndodhë që veshi taket. Se kam pasur më të qeshin shumë shpejt. I pas në të kalë. Jo. Po, me, me, sa të thanë. Që a ki 17 numrin? Po, lumaj që ka sy me ba, po. Imperatore Romano. Jo, po, se po bezdis me më të Giulio Cesare. S'dua të dal më mbrajmë fare. S'dua më asnjë gjë. S'dua të dal mbrajmë. S'dua të dal fare mbrajmë. A është mirë ishtu? Ma shumë jo. Po hapën ashtu. Se është korseti edhe më të shpon me metalin. Shumë tash, presi ke ma Ashtu? Po, Se ka që të hapë, se kanë të më pasë. Atë do të mos bie, vetë e ka lidhur mirë. Speta. Po i zot. Pse e ka lidhur kështu? Dali, më nuk është vështirë, hapë direkta, hap hap. Në vonë. Ed, ku je? Jo, tha edhe tjerve sikur kishte tjetër e sikur unë u futa. Okej, okej, qisa. Call out my name. Shumë i bukur. Jo, diçka nuk po shifet, po i shkruaj. Hapet, është sot, a? Po më thuaj, Jo, shumë mirë, perfekt. Jo, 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 nuk Robi është, shtaka nuk që ta. është, nuk është ekstra, nuk është. A është pantallon, thash? A është pantallon? Okej, s'ka gjë. Është një palbat jo të kuqe. A do me hapë më shumë? Se këtu një punë gjëra në ta. A jemi e tash. Jo, a prit, që? Hej, a është ma mirë e lënë jashtë? As veshës më kanë sjellë as asnjë gjë.